Ne kemi dy lloj forma nepotizmi. Nepotizmi që lidhet me marrjen e pozitave publike nga antarët njëtis familje dhe pozitave ndimarse, jo detyrimisht në parlament. Dhe kemi pastaj një lloj forme tjetër nepotizmi, i cili i ka lënë nga brezin brez mandatet e përfaqësimit dhe ky është rasti kur një deputet i larguar nga dekarnizimi, largohet dhe vendos fëmijën e vet. Kjo lidhet me traditën politike, me kulturën politike dhe me mendsinë e shtetit. Traditën politike sepse në Shqipëri në tërsi është konsideruar ajo qenia fisnike, familje e madhe e tjerë, një drejt dhe një privilegj në raport me tjerët. Do thotë privilegj për të emëruar dhe për të marrë poste. Në kulturën politike sepse shumica e emrave në Shqipëri nuk janë sipas konkursit meritokracisë dhe përmes transparencës dhe një lloj konkurshmërie publike, po janë emrime. Dhe pastaj ka të bëjë edhe me mallsin, duke qenë një vend i vogël, me hapësirë të kufizuar dhe me kritere ndonjëherë strikte dhe proposte, dhe me një politikë e cila zakonisht e përqendruar vetëm kryeqytet, është normale që të ketë fenomene të tilla që çojnë në lidhje politike apo ndikime politike. Nepotizmi në Shqipëri është i lidhur në dallim nga vendet e tjera të rajonit, është lidhur me nepotizmin krajinor. Dhe ky ndoshta është edhe më me dëmtues dhe më i dukshëm rast në Shqipëri se raport me vendet e tjera. Sepse për shkak se Shqipëria është qeverisur për periudha gjatë kohore nga një krahinë e caktuar dhe janë promovuar ministrat e brendshëm apo zyrtarët e lartë nga kjo krahinë, nga ishte lideri politik, është krijuar ideja që gjithë trupa pasuese ministrë bashkëpunëtorëve duhet të ishin po nga kjo krahinë. Dhe si tillë është krijuar koncepti krahinave në Shqipëri, ku e marrin rast Elbasani ose Berati, dy nga qytetet me numrin më të madh të njerëzve të arsimuar gjatë sistemit komunist. Po që shikoni në statistika, kanë përfaqësim më të vogël kombëtar në nivel ministror, sepse nuk kanë lider politik nga zonat të tyre, që mund t'i tërheqin, t'i emërojnë ministra. Ata rrallë kanë ministra. Të gjitha institucionet kanë miratuar programin e atë që janë kodet e etikës dhe të integritetit të institucioneve. Është detyrim ligjor për ta bërë këtë gjë. Që nga rektorët të universiteteve, ministrit, entet publike, të gjitha e kanë, edhe partitë politike. Sot në nuk kemi një mekanizëm që kur individi ankohet, dikush ankohet ose i pal ankohet, e kjo lloj çështje hetohet dhe merret një vendim. Dhe duhet krijojë një mekanizëm për ta bërë këtë gjë. Vendet e tjera kanë zgjidh duke i ja besuar një institucioni përkatës qendror, por ndoshta është koha që në Shqipëri të ketë edhe raste padive dhe të tjerë edhe nga organet e drejtësisë. Mjafto të ketë një shembull që të konsiderohet ndikim i palishëm i pushtetit dhe kjo do kthejë një model për gjithë tjerët.